të gjithëve, po, tani erdhi, po. Niko Mirëmbrëma, Niko është regjizor jon miq, jemi mbledhur si çdo të mërkur këtu në Scrolling, në emisionin tim Scrolling, këtu në MCN TV, prej më shumë se 10 vjetësh tashmë me Shpend Gashin, pedagog gjeopolitik për shkenca politike, me mikun tjetër Marsit Gupi, filozof, filozofi dhe ligj dhe avokat i njohur, me mikun tjetër Flogert Muça, gazetar, specialist komunikimi, lexo.al, dhe me Sebastian Zonjën, i cili punon në MCN TV, gazetar i pazakont, mbulon kryesisht lajmet e botës dhe një njohës shumë i mirë i politikës i jashtme dhe i gjeopolitikës. Pa unë burko, letë filloj me njerë, sonte e për erë të parë, ne vendosëm, që na e kishim si ide, po duhet ta përpunonim me kokë, që të merrem pak të bëjmë medjere medjave, të merrem pak me çfarë shofin shqiptarët në ekrane. Flogerti t'i ka rënë sot, dhe me siguri do e ketë çdo javë të punë, se është njëri i komunikimit, që t'na jepi detajet, po unë po e them me dy fjalë, ne sot kemi vendosur, që çdo të, çdo të mërkur, pra dhe të mërkurat në vijim, me kismet jemi mirë, kemi vendosur që të bëjmë transparente, pra të i themi njerëzve çfarë ata shofin më shumë, po ku do thonë ju? Jo në për ekrane live, pra në ekrane televizori, sepse tani ekrane televizori është bërë si një, në të shumë në rasteve, në shumë në rasteve, në shumë raste, është bërë si një objekt, si një objekt, si thuash, si një objekt zbukurues në shqip. Zhurmues në sfond. Zhurmues në sfond. Ose për të parë lajmet. Dhe, aq më tepër që nuk ka një matës. Shqipëria vazhdon të jetë një nga vendet e ralla në botë, dhe në Ballkan, dhe në Europë sigurisht, që nuk ka një matës profesional audience, që të mati live se kë shikojnë më shumë dhe më pak, ose më shumë dhe më shumë shqiptarët. Që do thotë, në pamundësi të matis reale të emisioneve, ne kemi vendosur që të shohim audiencën e YouTube-it. Sepse me mira, me miliona përdorues të YouTube-it, ndjekin kur të duan ata, të ke filluar që nga dita që shfaqet emisioni, e deri sa të kenë ata mundësi dhe dëshirë, të shohin emisionet në YouTube, me pjesë të plotë etj. Etj. Ne kemi bërë një gjë dhe ja që në rezultoj dhe kemi vendosur që të marrim të enjtën e javës gjithmonë e një javë më parë. Le të shohim si kanë dalë rezultatet e emisioneve të prime time-it, pra prima serata, nga ora 9 deri në orën 11 darkës, që është ora më e shikuar dhe më e vlefshme nëpër ekrane faktikisht, se ajo është ora një shet më shumë. Si rezultojnë, çfarë shikojmë më shumë shqiptarët në YouTube nga këto emisione? Kemë marrë të enjtën për një arsye shumë të thjeshtë, sepse enjti është e mbushur me emisione politike, kemi përjashtuar gjithë spektaklet dhe këto argëtimet e të gjitha ato, sepse nuk na duan ato. Entertainment. E kemi hequr entertainment, sepse është bullshit dhe nuk ka asnjë lloj interesi. Ata i shohin zakonisht vetëm ato janë njerëz që han, pin, vjesin, pastaj han, pin, vjesin dhe nuk bëjnë asgjë, pra nuk mendojnë. Kemi futur shqiptarët të cilët kanë nevojë të dëgjojnë gjëra të tjera për te ushqimit bazik që han dhe lopët. Fast food. Pa. Për te fast foodit. Dhe prandaj kemi zgjedhur emisionet të aktualitetit politik dhe jo vetëm. Dakor? Po kryesisht politik. Dhe kemi zgjedhur ditën e njëjtë. Sot, shikoni rezultatet, se unë e bëra pak të gjatë hyrje me që është tere parë, por pastaj duke filluar nga mëkura tjetër do jetë më thjeshtë të kuptuar nga ju. Niko ka gati rezultatet për të kuptuar se çfarë shikojnë shqiptarët në YouTube nga emisionet e të njëjtës në dark, në orën 9 deri në orën 11 darkës, që është ora më e shikuar për të gjithë. Po si reflektohet kjo në YouTube? Të gjithë jeni kurioz ta dini, shikojeni ja ku i kemi. Jepi Niko. Na pengon pak kasheja atje, kasheja jon, titulli jon na pengon pak që të shohim listën edhe njëherë, mund ta shohim edhe njëherë listën në ekran. Në qoftë se na i lë që ta kemi në ekran në një mënyrë ku të jemi dhe ne, do ishte fantastike, po nuk mund të s'ka problem. Në siç e shikoni zonja zotrinj nga emisionet e të enjtës që sapo kaloi, siç e shikoni në vendin e parë del Yllur Akipi me emisionin e tij të paekspozuarit me 204K. Dakord? E dyta del Top Story Grida Duma me 106K. Në vend të tretë del Blend Fevziu me opinionin me 70K. Në vend të katërt del Artur Zhei me 360 gradë me 57K. Në vend të pestë del Eni Vasili me Open 34K. Në vend të gjashtë Ela Milli me Now në Euronews me 22K. Në vend të shtatë Frontline
e Karapanchos në News 24 me 6 TV. Report TV. Në Report TV duhet të thon po televizion Report TV në vendin e sa i bie. Vendi 6 apo jo? Jo, i 7, i 7 Karapancho. Bravo Niko. Në vend të 8 Dudushi me emisionin e tij 3D në RTS1 ku ka marr 3K, pra 3000 shikime. Për pothuajse një javë, se sot është mërkurë, ne kemi matur nga India deri të mërkurën në orën 12 mesditë. Drejt, do të jetë Luarama, emisioni i tij drejt në ora News me 1K dhe çuditërisht 100PK live, emisioni 100PK-s së Syri. Do ta shpjegoj tani, nuk e di se pse del, ne kemi vënë minus atje sepse nuk ka dar ti afara me sa flogeti. Floget. Jemi që jemi këtu tani, një shpjegim për njerëzit, cila është metodologjia e kësaj matje. Matja është thjesht se mjafton të futesh në YouTube dhe shikon atje, YouTube-i duhet thënë që është i vetmi aplikacion ku të paktën deri tani ne nuk dimë që të manipulohet apo jo. Absolut. Manipulohet dhe ai, por nuk është rasti, të paktën e bëjnë këngëtarët që blejnë klikime për të rritur famën, por nuk e bëjnë emisionet për të rritur famën, se emisionet aty janë. Që nuk ka sens. Deri tani thua ti nuk është. Jo, në emisionet politike. Nuk kemi të dhëna, se edhe po. Nuk monetizohet e dion, nëse rriten. Po pra, po e rrisin këngëtarët për të thënë që shi sa milion ka marrë konkurrencë. Duhet të thrasin koncert. Konkurrencë idiote, por këtu nuk ndodh. Qartë. Do sqaroj si fillim pse Çimpeka Live është po, me viz. Po, tamanit e fundit po te Çimi po. Çimpeka Live, kanali YouTube-it të Syri TV ka patur një problem dhe na rezultonte që një javë nuk ishte uploaduar asgjë, nuk ishte ngarkuar asgjë, nuk ishte hedhur asgjë, sepse e kanë pasur të pamundur. Ah, ka pas probleme teknike. Ka pasur probleme teknike. Eventualisht, por ne, duke qenë se e kemi në sitën tonë edhe çim pe kanal. Patjetër, janë gjithë emisionet e Intes. E kemi vendosur dhe po i bëjmë sqarimin fillestar që nuk ka asgjë ndaj emisionit në fjalë. Jo, fare. Thjesht ai e di dhe vet dhe Çimi dhe Syri. Që prandaj ka dalë kjo. Kështu që Çimi nuk futet fare sot këtu, domethënë është thjesht ka qenë problem teknik. Ka qenë problem teknik, ne për të hyrë tek metodologjia, kemi zgjedhur që kanali i komunikimit në cilin ne të cilit ne duhet t'i referohemi është YouTube, dhe jo rrjetet e tjera sociale si Facebook, Instagram, etj. Jo, s'merrej me ato, merrej vetëm YouTube-in, po. Kjo është e para, e dyta kemi zgjedhur tentën e politikës sepse është traditë dhe kjo tani më dihet, por edhe për një arsye tjetër. Se janë të gjitha në një kohë. Janë të gjitha në një kohë dhe për të patur mundësinë që t'i lëm kohë të paktën 5-6 ditë secilit prej tyre që të marrë audiencën maksimale. Ky rezultat kujt i takon? Kujt ditë rezultati në fund fare? Ky rezultat që kemi këtu. I takon. Është matur, matur sot. Është matur sot në 12, sot në 12 fiks, janë print skrinuar të gjitha, janë dhënë gjitha dhënat dhe lëvizin me shumë pak tani më sepse algoritmi e ka. Nuk duhet ne pas të mërkurës në 12. Kjo është matë dhe në 12 mërkurë. Dhe në 12, por gjithësi po e shpjegoj që audienca ka një lloj algoritmi deri kur një video mund të eci virale. Qartë. Dhe këta e kanë kaluar ciklin sepse kanë hedhur video të tjera pastaj. Se zakonisht ndodh në 3 ditë e para apo jo? Aq 48-72 është maksimumi. Logjer, po. Pra, e para është ajo që tham, kanali është YouTube. E dyta është e entja për t'ju lënë dhe mundësinë për të patur kohë, por është dhe aktualiteti politik. Dhe ne emisionin të skollin e kemi të mërkurën, kështu që s'mund ta shpallim më vonë ose më shpejt. Absolutisht. Jemi live këtu në MCM, po. Ajo që ne kemi bërë është që jemi kujdesur që të jemi komplet të ndershëm me secilën palë. Fair, po. Absolutisht, sepse qëllimi ynë është të bëjmë një analizë kritike cilësore të kësaj gjëje dhe jo asnjë halucinacion tjetër që mund të ketë ose mund të lindin vazhdim. Ne kemi marrë secilin emision dhe kemi bërë një matematik thjesht. Një si vjen për të qeshur shpejt, do bëj gati. Një mbledhje thjesht. Se kisha me flogërtën. Një mbledhje thjesht. Jo, po më shumë, po thjesht ajo është perl kur është perl. Një mbledhje të thjesht të shifrave. Pra, në qoftë se emisioni Blendi Fevziu të njëjtën që shkoi ka patur dy tematika dhe në YouTube e ka hedhur në dy pjesë. Pra, pjesën e parë debatin e Gazbardhit për Olsi Ramën dhe pjesën e dytë promovimin e diçkaja atje matan. Ne kemi marr temën e parë dhe temën e dytë, që njëra ishte një orë pak, tjetra ishte gjysmëore, kemi mbledhur këtë kejt e famshme. Dhe ti quan kejt, por ne nuk e dinë se ç'janë këtë, se njerëzit janë shumë të mi. Kejt do të thotë anglisht? Po. Kilo. Po shumë vonë kilo. Kilogram, kilometër, mi. Mi. Po pse kilo shitë ka me mi? Një kilometër sa metra ka? Një metër, centimetër. Një kilometër, 1 kilogram? 1 kilogram ka 1000 gram.
Se nga kjo është këja atje? Po, është anglisht këja. Është anglisht. Dhe në anglisht si thua? Kilkej. Kej, shdo me thëmë. Kilo... Kilo ku Chelsea, nuk ku Chelsea kej. Shdo me thëmë, kilo pra. Edhe për shifat në pagesa, kështu fritet. Për shemë, 1.000 euro i thonë 1 euro. A, dakor pra. E ti pse është bëjnë të? E ti pse është bëjnë të? Un mund tani mendoj që ka dhe njerëz që nuk e din fare këtë lloj terminologjie, prandaj po e bëj. Kështu sa nuk e di ti se ke një jetë media e majnoça, po nuk e di se un ka dhe përmendë anglishtes shumë. Ky është standard evropian, sepse amerikanët e kanë me pound, britanikët, anglosaksonët. Nëse po kë ja është mi domethënë. Mi. Atë vazhdojmë flokë. Pra, i kemi marrë emisionet me radhë, kemi hyrë te kanalet ku këta kanë ngarkuar emisionet e tyre, Klan, TPS, ABC, do të sjarrojmë shumë edhe një gjë ndoshta. Po, ja ta them. Po, jepi. Kemi hyrë të gjitha këto kanale, t'i ja shpjegojmë atyre që janë subjektet e këti, e kësaj gjëje. Ata e di nuk është se kam një problem, punë është të kuptojnë njerëzit. Metodologjin dhe njerëzit. Po. Kemi hyrë të playlisti, kemi shkuar atje ku është secili emision, dhe kemi marrë sa mi shikime ka patur deri sot në orën 12 secili emision. Dhe nuk është emisioni plot tu, janë copat e ndryshme të emisioneve që ata i hedhin, nëse hedhin me copa. Jo, ose aty ku se hedhin është emisioni plot. E pra, pra nëse Arjan Çani, është punë tyre. Arjan Çani i cili çuditërisht nuk e ka vendosur veten këtu. Po se kanë vënë sepse është e premte, është unë jam të premteve të zonë lirë vëlla. Tani ti je të premten, por ti je e njëjta qasje, pra je emision politikë aktualiteti. Politikë aktualiteti. Dhe jeni prime time. Po. Tani ti mund të kesh disfavor sepse ti je një ditë më mbrapa dhe mund të marrësh më pak kej. Po. Fjala vjen, por un kur kam bër kalkulimet sot, ti më thotë po, po ti je treguar modest, ti dilje 213.000. Ti ishe i pari. Mos ja fut kot. Nuk ja fus kot. Tani ma fua. Tani ta them. S'ma thua dhe para që kështë më të më vetëm? Zire pra kupën jo, që ke fshevër për Çanin. Jo, është modestia e Çanit, nuk e di, por... Një sekundë, se unë i shof shifrat, dhe, nuk kam qenë 213. Çan, ti emisionin tënd ke zgjedhur, ke bërë një deal puna jote po, që ta shpërbash. Te zonë e lirë official e kam unë emisionin. Po, dhe tek ABC News. Po, e ka dhe kanali ABC-s, po. Janë dy audienca komplet të ndryshme. Unë jam subscribe. Ti mblodhe dhe ato të ABC-s. Pa tjetër. Se fati ishë, a i që shefë ato të ABC-s, ka pëse shefë të zonë e lirë dhe kundur. Dy herë të një të njëpë, pëse duhet a shohë. Dhe unë jam i abonuar të këti për shumë ljotë e ABC-a. Dhe unë, po këta tjere, nuk e kanë edhe në kanalën e vetë dhe në kanalën e televizionit? Jo, i kam kontroluar sot për të qenë ndershëm pra në metodologji që Bosan Kosh edhe për shembull Eni Vasili tek hapur.pl nuk e kishte, kishte kanal në YouTube, por nuk e hidhte emisionin e tij. E saj. Zonja Duma nuk kishte. Po. Zoti Fevziu nuk kishte, ishin vetëm te RTV Klan. Rakipi e ka vetëm tek TPZ-ja, jo te MCN-ja, jo tek televizioni që jemi ne. Dakor, e kuptova. Pra, jemi kujdes që kur kemi ndërtuar metodologjin, të jemi të ndershëm që të mos ketë asnjë lloj dyshimi që këtu nuk kanë dyshime, ka jo, kanë dyshim. Un jam i detyruar jo, ti bravo të qoftë që je ka skrupuloz, po bravo, sepse bravo. Sepse jemi përpjekur që të jemi profesionistë. Më pëlqen shumë, pëlqen. Dhe kemi mbledhur nëse X-i apo Y-i e ka ndarë emisionin në dy pjesë dhe e ka uploaduar, pra ngarkuar në YouTube në dy pjesë, ne kemi marrë të dy pjesët. Por marrë se janë dy pjesë me kontente ndryshme, po, me provajte ndryshme. Po, duhet të rëndë diçka tjetër. Që? Nuk kemi marrë ato klipet e vogla 1 minutë se 2 minutë. Ne kemi marrë shortet. Nuk i kam marrë shortet. Nuk i kemi marrë shortet, sepse ato janë pjesë e të madhes. Eksakt, janë pjesës tërë. I bëva sa numërojmë dy herë të njëjtën gjë. Pastaj fjali e fundit për ta seruar dhe këtë, në qoftë se njëri nga këta zotrinj dhe zonjat kanë zgjedhur që emisionin të mos e ndajnë dy pjesë sepse e kanë mbajtur 2 orë me një temë, është kostoja e tyre po, dhe pasqyrohet në shifra. Pra, ne marrim thjesht në app YouTube-i, vëlla. Absolutisht. Dhe marrim të gjitha pjesët e ndryshme të YouTube-it të një emisioni. Absolutisht. Qose është një e plot, do marrim vetëm atë të plotë. Marrim të njëjtin standard për të 10 emisionet që ju jemi referuar dhe uroj që sot java të kemi dhe zonën e lirë. Do ta fusin e timen. Për te i modestis, sot ishe i pari, sot nuk e ke. Po thash për syrë e keq, mos e fusin më burë. Fute qanë, sepse... Modestin e keq shumë të komo, bo. Gjelozi e marrë. Bajnë pat kua me vetën? 213.000. Kisha unë? Kishe ti. Nga e premti e kaluar? Nga e premti e kaluar, pra që ti je një ditë me vones. Nese nuk qëhet, po. Përdesë se kemi nuk qëhet. I pari ishte nuk rakipi, po. Po më po? Tani, Flogert, mbarove ti me më të rëgjitha? Do të vijë momenti ty, sepse ti je njëri i komunikimit më shumë nga të gjithë ne. Të falenderoj jashtë mase për punën që ke bërë bashkë me Nikon, edhe Niko duhet falendëruar për grafikat që ka bërë. Niko pari. Tani, para se të japim un mendova siç e folëm dhe bashkë, mendova të japim vetëm tre të parët. Si sinkrone, se s'mund të japim të gjitha emisionet. Pra, kushdo që deli pari, dyti dhe i treti,
i pasurojmë me disa imazhe të shkurtra, dakor? Mm-hmm. Se kolegja. Momente kulminante. Momente kulminante ose edhe kur s'ka, nuk ka rëndësi. Po. Mjafton që ka dalë parë 2 3 dhe ne mund të marrim një pjesë nga. Jo, momente kulminante nga secili emision, po. Ne jemi përpjekur të marrim një moment kulminant kur jam, po. Këta, kam një pyetje se meqense ke bërë. Po jepi shpejt. Këta kanë pasur të njëjtën temp apo kanë pasur, më thon, rrifet e njëjta temp, po pyetja. Kjo është interesante tani. Po, është tema sepse për shembull kur kam qenë unë te Erla, te mikja jon Erla. Po. Për kombëtaren, uh-huh. Ka vajtur 95% brënda ditës. Do më thonë, bajet nga tema, para po, para, kur duhet i kombëtare? Atje, po ne këtë, këtë, për këtë do flasin pra. Gash, ideja është, qofse shqiptare kanë zhjetë të shkojnë të fabul. Qofse Zoti Rakipi ka një temë më pompoze, me ndoj unë, pra ne e bëj pyetjen. Ja, do e marrë një vesh tani. Se sa Eni Zonja Eni Vasili, për shumë, që është 34, ka një diferencë prej 170 mijë. Mm-hmm. Do thënë, ku është diferenca? A është diferenca te televizioni? Janë shumë arsye, po. Është diferenca te subscriberat. Është diferenca te subscriberët, sepse unë nuk e di që kudo. Nuk e di që të pa ekspozorit kemë shumë subscriber sa sa doktori për shkak. Pra, kjo është për audiencën, për favor të Rakipit. Për ta seruar për audiencën. Ne nuk ne e analizojmë bashkë këtu si jemi profesionistë gjithë se kush mund të jenë arsyet, por ajo që ne kemi bërë me Nikon është thjesht një standardizim, fotografi, po, një fotografi, Flogert, duke mos qenë të pandershëm me askënd. Ty të lumshin duar edhe unë të hedh. Tani, shpesh fare se po dëshoja. Hajde të flasim pse. Patjetër. Nuk po ta dëshoja fare o metodologjinë, cilësinë. Unë po gjatë kërkimit të vuri re, më thon, patë një lloj kryesisht e njëjta temë. E njëjta temë. Atëherë tregova që nëse është e njëjta temë kryesisht tregova që përmbajtja mënyra se si luhet brenda, se to doja me, doja me mënyra si luhet, po kur është e njëjta temë është se, më thënë, në qofë se neve kemi temën për, nuk e di, për ngrënë globale. Qarë, qarë. Këtu të scrolling, edhe Zoti Rakipi e ka të pa ekspozurit. Leta pranojmë këtë, këtë rivalitetin misor, po, sepse jemi, jemi industri, jemi në treg, po, pra konkurojmë me njëri tjetërin. A mund, mund në qofë se Zoti Rakipi, temat e se cilit, po, ja, tani, që ta ketë audienca para sështë? Në qofë se tema, tema që elaboron Zoti Rakipi, aty me atë tëftuarit e vetë, me miqtë e vetë, ka më shumë shikueshmëri se sa neve të pesë këtu, atëherë tregova që çka të më cilësor. Patjetër, më nuk diskutohet. Cilësia është tjetër gjë vëlla. Tani po flasim për sasinë. Po them, po flasim cilësor sepse cilësor ajo të prodhon të ardhura. Domethënë shikimet prodhojnë të ardhura më mirë. Po flet mirë jo. Por sasia ajo. Un për shembull, jo, ka drejt ai, po un për shembull them që këto janë për prestigj. Mision, jo, un po them që misioni medias nuk është të prodhojë të ardhura. Misioni medias është informoj, të edukoj, të argëtoj. Është që këtu hajde të gjitha të prodhojë të ardhurat, duke informuar, duke argëtuar. Po pra, po mund të bëhet të ardhurat mund të prodhosh edhe duke dalë lakurish në përsheshore, se ka ndjellë. Prandaj si kemi marrë ato emisione pra. Po, po, ti them temat çfarë kanë trajtuar që edhe çuna të tjerë. Ne duhet pastaj të bëj një koment çuna, para se të shohim video. Blendi Fevziu, Gazbardi denoncon Olsi Ramën. Grida Duma, arrestimi i kryetarëve të bashkive. Eni Vasili akuza EPD për Olsi Ramën. Zhej shqiptarët në nështrojnë Londrën. Mhili, grupi dialogut në kuvënd. Çimpeka, bardhi për Olsi Ramën. Rakipi, bardhi akuzan dhe Olsi Ramës. Dudushi, komisioni i partive në parlament. Luan Rama, bashkia e Tiranës, transferohet në Burg. Pra po ta vëshë nuk është e njëta temë, po kryesisht kryesisht bardhi Olsi Rama dhe akuzat e opozitës ndaj ndaj Mazhorës. Ka mund të tani më thuash në mënyrë kronologjike tek pa ekspozorët kishin bardhë Olsi Rama. Olsi Rama. Bardhi Olsi Rama. Po. Top story? Arrestimi i kryetarëve të bashkive. Kryetarët e bashkisë. Kryesisht me Belerin. Zoti Fevziu? Olsi Rama Bardhi. Sa bukur Zoti Fevziu, çfarë perë. Jo, unë e kam detyrim të them Olsi. Bravo, bravo. Olsi Fevziu, Blendi Fevziu se nuk e njoh personalisht. 360 grad, çunat e Londrës, çunat shqiptarë në nështrojnë Londrën. Tani. Po pse i ketë kaq ti, sepse i do të gjitha ato do të vëmë. Jo, më interesojnë katërt parët sepse tretë parët kemi zgjedhë neve. Po tretë parët. Se po kemi katër pse mos do të jetë. Ishte zotin Zhej. Pra, jo, më nuk e heqmë, ne ta mbajmë, po s'kemi ne kemi vendosur tre dhe kemi vetëm tre. Dhe kemi vetëm tre scrolle. Ka mundsi ta bëj analizën apo po them ti mund vendosësh edhe një scroll, është puna jote. Ideja është unë duhet me pa diferencën te tretë parët dhe katërt parët. Pra ka një diferencë prej 90 kustur 98. Diferenca e madhe është Rakipi po kurioson vështa. 98000. Po. Pra Bardhi shet më shumë se sa
Erion Velie, sepse kur flitet për drejtorët e bashkive. Jo, s'ka fol Grita, s'ka fol, ajo Duma s'ka fol bashkisë pra. Për këtë punë. Jo, ka fol arrestimi i kryetarëve të bashkive. Arrestimi i kryetarëve të bashkive. Tjetër gjë pra, s'ka fol Beleri madje. A, Beleri. Po jam me Belerin pra, po. Tashi, kjo e shpjegon e para të pa ekspozuarit, më nuk ndel logjika që klani të jetë më pak i fuqishëm se sa të pa ekspozuarit. Pse ikët te klani te topi do të jesh? Te klani sepse kanë të dy të njëjtën temë opinioni me të pa ekspozuar. Se të njëjtën temë kishte dhe te Ziu dhe Gida. Kanë të njëjtën temë. Gazi Olsi. Kjo ka diçka pra. Ah, dakor. Do thonë ka një diferencë prej 130 134. Po, pse të del ti ashtu? Po sepse klani është më investuar më shumë si media, kupton? Është më e fortë në tre klani si media. Do shta këtë të njëjtën që kaloi, nuk ka luajtur mirë pra, Fevzo. Edhe ka kap Grita. Jo, po s'është Grita, është tjetër, Grita flet për Belerin. Më thënë... Me kje krason të opinion me të pa ekspozuar. A, me të apse ka dalë, i të pare dhe i treti fori. Po, i pare dhe i treti. Mund të ketë panel më të lezeshëm në Rakipi. Po pra, të ajde, të të shikojmë, të të shikojmë. Të të shofim. Një sekund, para se të shavim vjë, mbas ti të pas e Sebastian, një epi komend të parë për këtë rezultat, pla. Temat na i tha, frendorojmë Flogerti, se Flogerti ishte pa parë, njeri i komunikimit që i ka të sakta shumë të gjera shumë ndershëm. Të lutem, më thua një komendin të në të parë, si të vjen të një ndjesi? Pasaj futu me detaje. Ndjesia e parë që vjen është Ça shikoj shqiptarët vllase, ne këtë po merrem, po merrem fare me kolegët kanë punë tyre. Shumë sakt. Po. Unë mendoj që pse është arsyeja që është kjo lloj renditje dhe kjo lloj shikueshmërie. Përveç temës, sepse e tham atë dhe e listova. Mendoj që tema do të jetë kryesore, tema. Tema kryesore, ngjarja do të jetë kryesore. Ngjarja është kryesore, po kanë bënë edhe të ftuarit dhe personazhet që flasin. Ah, bravo. Po që flasin ngjarja, po jo vetëm. Është ngjarja dhe është narrativa që disa kritere. Jan kriteri i dytë, unë mendoj që është i ftuari, pozicioni dhe perspektiva nga e cila flet. Bravo. Dhe e treta është narrativa si ndërtohet. Mënyra se si, po. Dhe unë mendoj që arsyeja e kësaj sigurishmërie, përveç personazheve, është mënyra si ndërtohet narrativën. Unë i kam dikur këto emisione, për shkak se do duhet i komentoni dhe që ti ishin ferm ato që do themi dhe mënyrën si analizojmë. Dhe kam parë që për shembull tek ekspozuarit, të ftuarit, që kanë qenë disa zotë Artanoxhe etj. Kanë një mënyrë ndërtimi narrative që e bëjnë si një film ose si një serial. Pra mënyrën si vendosin ngjarjet. Shet ai hoxha shumë sepse flet për krimin për këtë gjë. Flet për krimin dhe është pak a shumë është njësoj se shikosh një kronik të zezë ose shikosh një serial krimi, në cilin ngjarjet zhvillohen si ti një regji. Çart. Dhe mënyra se si lidhen faktet dhe se si interpretohet dhe si ndërtohet narrativa e bën shumë më të thjesht mesazhin, si përcidhet dhe bën aq simpliciste dhe një lloj lidhje kronologjike aq të thjeshtë sa audienca e ka më të thjeshtë ta përtypë ose ta marrë mesazhin. Arsye tjetër, të cilën po ashtu e kam parë, është sepse bën edhe thirrje. Për shembull, përveç se trajtimit të ngjarjeve, ta bën edhe rolin e parashikuesit. Thu për shembull, ka një ngjarje që po ndodh, shikoj se do ketë shumë arrestime për shkak sepse janë disa persona. Kjo shet. Dhe kjo shet sepse shkakton kurrështje. Babaminga. Sepse ata bëjnë këtë gjë që gjithmonë lejnë një kanal të hapur. Kur trajtojnë një ngjarje, sidomos kronika zez, lehet ideja që ky personazh i cili ka bërë gjitha këto s'ka dalë akoma. Por do dali sepse është ky fakt dhe duke ndjerë ky fakt do ndjerë një fakt tjetër. Teknik interesante është. Është teknik goxha interesante dhe është teknika për ta mbajtur gjatë audiencën. Dhe kanë një gjë prerë kur vjen puna për të folur për faktin kryesor, nuk flasin me emra ose të drejtojnë në mënyrë të drejtë për drejt. Ja lënë audiencës që ta përfitojë si do mesazhin. Po në mënyrë që ata të përfshihen. Pra audienca kur i shikon ty dhe në debat ose në komunikim me njëri tjetrin që më duket se ka për këtë, më duket se ka për atë. Qartë. Problemi është tu që A ka rëndësi kriteri se si gjykohet një ngjarje, për shembull po marrim rastin e Olçi Ramës, te pa ekspozuarit në trajtimin e vetë të opinionit. Kur mbesh me një fakt, flas nga ana e procedurës penale, se unë jam edhe i fushës, punoj edhe avokat. Ka disa standarde kur mbesh me faktin. Për bën një ngjarje, ose ajo evidencë ti e merr dhe e shet si fakt, është indicie, është provë dhe këtu do të bëjnë një dallim. Indicie është një fakt që lidh në mënyrë jo të drejtë për drejtë. Dhe kur është fakt që se lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë, por në mënyrë indirekte lihet më hapur narrativa. Pra ti përveç se ke çfarë të ndërtosh, disa fakte dhe disa ngjarje hipotetike, ja le audiencës ta përzgjidhë. Kurse kur është një fakt i drejtë për drejtë, ti thjesht e evidenton, pra është një gazetarist simpliciste. Këta në mënyrën se si e ndërtojnë bën këtë pjesën e spekulimit. Pra marrin një fakt që mund të jetë dhe fakti drejtë për drejtë, po spekulojnë mbi atë fakt. Pra mund ta ketë dhënë ky, po mund të ketë qenë kjo. Për shembull, fakti është normal në gazetari të kesh disa hipoteza, do të thotë gjë të ndërtimit narrativës, ndërtimit mesazhit, duhet. Mirë, po unë më kujtoj një gjë për shembull nga një filozof i madh, Schopenhauer, ai thoshte që nëse do të shesësh një libër, bën mirë të shkruash një libër për budallëj. Qartë. Problemi është që tani kjo audiencë me titullin. Po, çka në kopertinën. Ta bësh të bukur, eksituese, ta blen gjithë. Edhe pse se lexojnë. Për shembull, çka ka bërë interesante që unë diskutoj edhe me kolegë dhe me njerëz si takoj për shembull. Gjithmonë këta pra shikojnë ngjarjet, do arrestohen tre personazhe ose ai do tre politikanë shumë të mëdhenj.
ose për shumë do ketë një val arrestime është madhe në prokurori ose në policinë e shtetit. Mm. Pasi fakt, do më thënë, nga narrativa aktuale, për shumë ku dëgjon dyshoj... Tani mua kjo personalisht nuk po? Më duket normale në këtë lloj gazetarie. Po. E rëndësishme është që mos ketë, pra, mos ketë shpifje, mos ketë Po nuk përbash, a nuk përbash ka një objektiv me tete? Të themi gjithë, ka një kriter që e ndanë. Është tjetër gjë, për shembull, të flasi një specialist fushë, për shembull, tjetër gjë për një rast, siç është rasti i zotit Olci Rama, dhe për fakte të dalin të flasin, për shembull, ose avokat me emër, ose një gjyqtar ish prokuror, ose një lektor, që mos ndërprer. Dhe tjetër gjë na intereson çka ka ndodhur, jo çfarë duhet të ndodhë në emisionin. Ajo që ka ndodhur është kjo. Se duhet të jem leksion, nuk na intereson fare. Shumë e drejtë. Atë tre faktet që unë përmend janë këto. Një është mënyra si ndërtohet narrativa, dy janë personazhet dhe nga perspektiva në cilën flasin, dhe tre janë spekulimet që ndërtohen dhe mesazhet që lihen të hapur për audiencën. Kjo është vetëm 5 sekonda për ty. Po. M'fal se po të. M'ka dërguar një inxhinier, një miku im. Kur tani? Për kilon. Ah, tani s'tani. Sa është inxhinier? Kilo është një shprehje që përdoret për treguar një faktor të njëmit në njësi të ndryshme të matjes sot. Po pra 1000 kilogram. Edhe jam afër. Nga që bëri pyetjen ai çfarë pse k. Kilo është një shprehje që përdoret për të treguar një faktor të njëmit në njësi të ndryshme të matjes. Është inxhinier Byri Bodës. I bëhet çefi tani që po e përmendin. Unë skuptova gjë. As unë skuptova, po pa gratë e kuptoj ata. Sebastian, faleminderit gash. Sebastian, një koment shpejt e shpejt. Jo, fal, po të kishim parë në scroll që ta Të shohim scroll dhe thuati. Po të shohim scroll në listë. Si, ai thotë diesin e parë ku shikon listën. Se ti i the temat për çfarë? I the gjatë ngjarjet, se unë s'du ti quaj tema se ke fara tema. Jo, se na e rrit mundësinë e analizimit teksa shohim scrollët, sepse për shembull, ndoshta do të thotë Sebi, po për plasjet verbale janë një ndër arsyet pse deli i dyti i treti aty. Patjetër, mënyra narrative e tham. Po pra po, ta themi jo narrative, por për plasje. Atë pastaj pse shqiptarët kanë parë dhe kanë dhe se thua kanë vendosur që të jetë kjo zgjedhje në YouTube. Në YouTube po flasim dhe kemi marrë të njëjtën, po e rrithem të gjithë për ata që vin tani dhe për ta kuptuar, kemi marrë ditën e njëjtë. Pa dhe të përre se flogerti, thë Arjan, ti ke dalë shumë mirë, të ke dalë si për ta, po nuk e mora vetën ti me këtë të premte, nuk e di sepse me ndova thash, po marim të ejnëtën, s'po fut ditë e tjera, me zonë e lidhë premte. Kështu që edhe e lash. Edhe pse je prime time, një loj si këta, dhe je disavantazhuar me një ditë më pak. Sepse kam edhe jam, janë ditë të durë se futet dhe ajo pasaj, futet dhe ato futet algoritme dhe... ato Big Brother pasaj që ti të nesër me nësmer audiencë, por gjithë si... Qënë kjo është lamë që më gëzonë mua nuk kapse të... nuk kapse të... Për qënë korekt du të kemi atje. Po, rrëdhës tjetër e fusim, ti me s'ka asin problem. Sebastian? Si gazetar, po e nis me parashtrimin e dy autorëve, si herë e parë dhe si emisioni i parë që kemi për këtë temë, që më pas mund ta trajtojmë edhe më gjerësisht dhe praktikisht se çfarë ndodh. Unë besoj se sa më shumë që ti të tentosh të shtrosh fushën e zgjerimit të shikueshmërisë, duke kapur sa më shumë mi, aq më shumë shkon tek lajmi në një lloj kuptimi, po ta quajmë siç e quan Bourdieu, ja, ka një libër mbi televizionin apo siç e quan Guy Debord tek spektakli në një lloj mënyre. Pra ti nuk prek më probleme, ti thjesht shkon dhe publikut i jep atë çfarë kërkon publiku. Mm. Pra publiku do spektakël, ti i jep pak spektakël, publiku do pak sherr, ti i jep pak sherr, dhe kjo zgjeron në një lloj mënyre, le të themi, shikueshmërinë. Por ajo çka ndodh dhe çka është e rrezikshme në këto lloj rastesh është që ulet serioziteti. Pra në çastin që ti tenton të shkosh në majë të kurbës, duke ndjekur le të themi modelin e sherrit në studio, duke ndjekur modelin e debatit me fjalë të ashpra, duke ndjekur modelin e një lloj shfaqje të erotizmit brenda studio, ka dhe raste të këtilla le të themi në emisione të ndryshme, kanë një kurbë rritëse në shumicën e rasteve, por më pas rënja është pikjat dhe është me kohë, ka studime për këtë lloj gjëje. Okej, po nuk mendon se jemi çik herë të merremi me këtë lloj kritike se si do duhet të ishin, ndërkohë që ne thjesht japim diagnozën. Është tjetër gjë, si do duhet të ishte. Jam dakord me këtë, unë është perl kjo. Po ne këtë do e bëjmë pasi të kemi thënë një herë pse shqiptarët janë të pra kanë vendosur të jetë ky rezultat. Gjykoj se ka të bëjë me teknikën. Ka të bëjë me teknikën e komunikimit. Zoti Rakipi ka një teknikë komunikimi shumë interesante, ndiqet, dhe kjo ka të bëjë pikërisht me teknikën e komunikimit. Që do thotë të bësh të thjeshtëzosh një debat të ndërlikuar politik, në shprehje dhe ta kthesh në një debat popullor, kjo të jep shikueshmëri. Rakipi është i lezetshëm, po, është i lezetshëm Rakipi sepse është origjinal, është. Po të vësh re. Se unë e njoh. Pra, ashtu është dënia e Rakipit. Flet njësoj si në atë dhe kjo e avantazhon, po. Flet njësoj si në tavolinë kur jemi kafe. Ndërkohë, po gazetari vjetër siç është. Mos e thuaj atë se mos dihet ai. Po.
Na thash në kuptimin e mirë. E di, e di, po më zgjidhet. Buri urt me thinja. Është septembër shumë, është më ndjeshëm. Okay. Babaxhan mund të thuash dhe Babaxhan. Po. Pra unë mendoj se është teknikë komunikimi. Sa i shumë dërgo po i mirë, lezeshëm shumë. Sa i përket që sa shikon. Mirësi e lig. Sa i përket opinionit e Blendi Fevziu, po marr këto të dy për t'i analizuar, mendoj se është ritmi. Pra, Zoti Fevziu është më i shqetësuar për ritmin sesa për teknikën e komunikimit që mund ta ketë Zoti Rakipi. Pra, këto të dy janë ngjajnë si dy lloje të ndryshme gazetarie në këtë treshën e parë, po ta shohim sot, të cila mund të ndryshojë. Pra, kemi ritmin përballë formës së komunikimit. Analiza pastaj besoj se shtjellohet kudo, ka forma të ndryshme analizës se si bëhet. Por do të ndalemi më gjërë, besoj edhe mbi autor të ndryshëm se si ato i shohin mediat ndryshme. Debati sot... Kujdes të flasim për YouTube-in, e? Po pra. Se mos ngatrohemi dhe njerëzit, se mos ngatrohemi me atë që njerëzit shohin live. Ata i shohin live, ne nuk i dim. Sepse ka dhe një gjë. Dhe brendarin, dhe... Kujdes të kemi një mandë sa audiencë profesional, vla, si shka Kosova, Malizi, që pranojnë të gjithë aktorët, të gjithë këta operatorët. Tjetë pjesë operatorëve që mos e vënë diskutim. Kur dalë e masë audiencë, vla, ne mbas të smerim fare më me YouTube-i, do merim me live-in. Histori tjetër. Debati sot është. Ne merrem me YouTube-in se skemi live-in, skemi dhënë ambi live. Jo, skemi mjet tjetër të matshëm mobil. Skemi mjet tjetër të matshëm. Prandaj YouTube-i shuqë zoti që është, e kupton? Apo e ha media sociale, median tradicionale. Pra apo e ha YouTube-i televizionin. Kjo pra janë shumë gjëra. Le të merrem konkretisht tani që me TikTok. Okej. Okay. Tani që me TikTok. Se un shpjegova metodologjinë fola shumë, por po do ta lëra edhe në fund, pra më që fillove po. Patjetër. Ka disa arsye pse kemi këtë rënditje. Ajo që unë kam vënë re, po e nis nga një ndryshim ose nga një syrje që mua më bëri kjo tabel, ishte që unë prisja që sa më shumë zhurm dhe debat dhe ku diun kakofoni, aq më shumë audiencë. Kështu më ishte krijuar përshtypje e gabuar. Në fakt më rezulton e kundërta. Për shembull tek studio e Zotit Feziu ka patur atë natë shumë kakofoni për shkak të situatës tensionuar në studio, bardhi ndryhynte. Bardhi batonit edhe. Bardhi ndryhynte çdo lloj batonit, Iris Luarasit, nuk i linte të flisin fare. Edhe ata i ndryhynin, edhe ata. Po pastaj po më shumë, domethënë ky fundi e fundit është politikanore, do bëj retorikën e vet. Kështu që ajo lloj kakofonie u përkthye në 1/3 e qetësisë dhe linearitetit që kishte Ylli Rakipi. Pra Ylli Rakipi që trajtoi Olsi Ramën dhe pastaj pak drejtoret e Bashkisë Tiranës, të ftuarit që ishin aty ishin pothuajse në një mendje për temat, pavarësisht argumentave që përdornin, por pavarësisht i linearitetit, pa patur emision një pikë kulminante ku shpërthen, si shpërtheu Bardhi me Batonin, sërish ka arritur një audiencë shumë më të lartë se fjala vjen kakofonia dhe përplasje që kishte në studion e FFZ-ut. Nga ana tjetër ka edhe disa faktor që janë teknik. Për shembull, ti nuk luan me titujt në YouTube. Ti. Ti siç ke titullin këtu, do e vendosësh në YouTube. Unë nuk mund të bëj. Po ti hedhësh scrolling emisioni i 837. Po ti hedhësh një sy. Po ti hedhësh një sy. Po ti hedhësh një sy çan emisionit të Rakipit për shembull. Emisioni i Rakipit tema është akuza bomb ndaj Olsi Ramës për Xhibrakën. A publikoj prova Gazbardhi e lejmë pikë pyetje. Nuk ka manipulim. Jo, jo, nuk po them se ka manipulim. Ajo. Absolutisht mo, po thot a publikoj, pra dhe lejmë pikë pyetje. Dhe e lejmë pikë pyetje. Jo, është korrekte më nga ana profesionale, nuk po them, por është zgjuarësia dhe aftësia e atij në këtë rast e Rakipit, po, i cili e ka bërë në mënyrë të tillë që mua të më bëj të klikoj dhe të pres momentin kur të dëgjoj kishte apo s'kishte prova të reja. Vetëm se kujdes. Do t'i them edhe një gjë tjetër publiku, më sa kam kuptuar, çam ka thënë këta mjeshtra që merren me këtë punë. Ti mund ta klikosh. Po në momentin që e shef që s'ka gjë brenda, ti ik dhe nuk klikon më. Patjetër, është risk ai, unë po them. Ky është efekti. Po, dhe kujdes, dhe kujdes. Titulli, më falni sekondë, them diçka tjetër. Ato kët atje nuk janë që ti klikon, rrit 10 sekonda, 6 sekonda dhe ikën. Ti do ta shohësh të plot që të marrësh këtë. Këtë e shef vetëm ai që ka atë. Jo, jo, po çon zikan, ne në fund fare rezultatin. Po pra po. Nuk janë kota të këtë, banjeriu ka parë të gjithën. Titulli për shembull, them një gjë për titullin. Titulli është shumë i rëndësishëm. Në Itali për shembull, më duket se për një farë kohë Alberto Moravia, një nga romancierët më të mirë europian të shekullit të shkuar, punonte mos gabojmë për La Repubblica, një Corriere della Sera. Dhe bënte vetëm një gjë të thjeshtë. Kur mbaronte gazeta, ja çonin dhe ky e lexonte dhe thjesht vendoste titujt. Kaq rëndësi ka titulli. Sigurisht. Nuk diskutohet, por Zoti Rakipi
nuk është fëmi interneti që kërkon clickbait-e për të fituar një herë. Ai është profesionist. Po, pra. Dhe sigurisht që brenda emisionit është thënë nëse ka apo jo prova të reja. Pra ai nuk gënjen. Asnjëri prej tyre. Pra janë korrekt. Për plasit verbale që i tham që japin efekt, por jo në çdo rast. Diku japin, diku s'japin, se kthehet në kakofoni. Mund t'japin një debat që mund bëjun me gashin, por që respektojmë njëri tjetrin dhe gjohemi, kur flasun apo aji, por jo në që se flasim të tre për një herë, të katër për një herë. Ajo është të meshme. Ajo që është prapë rëndësishme Çan, është komunitetet. Pra, se cili nga këta, bashkë me ty, keni një komunitet tuajnë besnik, që tradicionalisht unë të premten duat sho zonën e lirë, të mërkurën duat sho scrolling, të ejten po pata ko sho në njërin nga këta. Pra, qëfar duat të them, se cili nga këta ka besnikët e ti, ka komunitetin e ti besnik, i cili çdo javë e di që të nesë më mëgjes ku shkojt premten, ka fansat e vetë. Ka fansat e vetë. Po kujtës, ka miqë dhe armiqë të vetë. Sigurisht, shofin më shumë armiqë se miqë. Shofin më shumë se... Janë të rëndësishëm po ashtu dhe kanalet e YouTube-it ku këta e hedhin. Dhe këtu ka dy element. Një është madhësia e numrit subscribe-save. Këtu të mbetejmë pak. Po? Tani, me që jemi të tre të parët, ma, sepse gjithmonë, historikisht këtë kemi marrë, pak, është një listë me 10-20 veta, po gjithmonë top 3-shin flitet, pak, kush janë tre të parë? Handikapi është... Edhe ku janë këto vrapime, edhe këto olimpiadat, dhe kemi parë që delë vëndi parë, vëndi 2, vëndi 3, nuk është darin vëndi 4, vëndi 5, 6, dhe shka ku nuk ka kuptimë. Rëndësi ka pjesmarja, rëndësi ka pjesmarja. Pasaj rëndësi ka pjesmarja. Kasi me shqipra? Jo, pyetja ime është kjo, vla. Yllë Rakipi, sa subscribe, zhe me thonë subscribe njërë? Për shkru, sa? Ndjekës, ndjekës në YouTube. Po që i ka atje që i ka të shënuar, sa ka, dim gjë? Ka 109.000. I ka 109.000? Po. Top Channel ka 2.6 milion. Opinion, TV Klan ka 1.8 milion. Në raport... Je i sigurt? I sigurt fare, unë kam përpara shumë. Në raport me faqen, me numrin e subscribersave, zonja Duma duhet tjetë e renditur nga fundi. Në raport me 106.000 pra të kesh kaj shumë se shka topi. Rëko që Zoti Rakipi është herë 2. Herë 2, të shpjegoj një gjë. Do shpjegoj tani për qënë deri në fund të ndesh një gjë shumë të rëndësishme. Mund tjetë pak teknike, qunat e kuptojnë, por është e shkurëtër. Çan, Facebooku, Instagrami, YouTube-i, TikTok-u, të gjitha këto funksionin me algoritme. Me algoritme, po. Sa më shumë ti të aplodosh, të hedhësh content në kanalet e komunikimit që janë afer në kohë me njëri tjetrin, aq më pak audiencë marrin postimet. Pra në qofë se ti tani në Facebook-un e scrolling, zone lirë, ku di unë, hedhë 10 video në arkën kohor të 10 minutave, asë njëra nga këto video nuk do marri audiencë. Gjartë, në qofë se ti i lë një kohë... Kanibale, o? Kanibale, në qofë se ti... Ajo bëhet spam, ajo bëhet spam dhe të heqë... Pra duhet e edhi minimumi, sa duhet e edhi? Minimumi 50 minuta. Ka një, ka në YouTube, sa më largë është minimumi. YouTube, YouTube për plasë, në të cilë. Sa më largë... Se Facebook e ka ndryshe, për shumë, Facebook më të edhe gjemë të vogla. Po pra, sa më largë, plus asajt, ajo është për monetizimin, nuk po them atë. Jo, po flasë monetizimin. Për të marë sa më shumë viralitet, ti duhet postosh më rallë. Ah, oke, oke, kuptova. Fevzi, të pa ekspozuarit për shumbull, në kanalin e ti në YouTube, hedhë vetëm emisionin e ti, dhe poston një herë në 7 orë, ndërsa tek Top Channel, postohet në YouTube, gjdo 2 minuta, një video. Dhe mbysin njëra tjetërën dhe nuk e lejon të marrë audiencë. Se Yllë ka vetëm të pa ekspozuar dhe emisionin. Edhe ti tek zonë lirë. Po edhe unë kam ato. Që je shumë lartë, më lartë se këta. Pavarësisht se unë audiencën e ndaj dhe me ABC-n, sepse ka dhe ABC-ja drejtën e saj të hedhë emisionin. Pa tjetër, por ajo që vjet re është që kanali yt që është më i vogël si ABC-s, zonë lirë, po ka më shumë audiencë, sepse ti, nga që ke luksin që të postosh pak content, ai content ka gjithë kohën për të marrë maksimumin e audiencës. Ndërsa tek Topi, Klani e tjerë me radhë, aty ka aqë shumë aplodime videosh, ngarkime videosh, sa mbysin njëra tjetër dhe asë njëra nuk në shumë. Kjo ndodhet e Euronews-im duket. Absolutisht, ku do? Se edhe ata hedhin shumë. Hedhin shumë, sepse një emision ata e ndajnë në 25 pjesë. Ndërsa ti këto emision e ndajnë në 2-3 pjesë dhe ti merë maksimumin e audiencës. Kështu që në qofë se tek Top Channel, që është 2.6 milion, do postoheshin... 2.6 milion ndjekës, po. Të abonuar, praktikisht. Të abonuar, është fix fare në YouTube. Në qofë se aty do hidhëshin vetëm videot e Top Storyt, ma beso që shifrat do ishin ndryshe.
A, qartë. Por gjithsesi, kjo nuk do të thotë... Pra ti ju këshillon tani këtyre emisioneve që të kenë mundësi të negociojnë me televizionet, që të kenë kanalin e tyre të paktën. Dhe po ju a bëj pa lek. Këtë këshillën, po jo japim pa lek. Se kjo është me lek, faktikisht. Sigurisht. Kjo duhet të ishte. Por duhet të themi diçka që kjo sërish nuk justifikon faktin që një 2.6 milionsh të kapësh vetëm 160. Mos jetë në vendin e parë. Se pastaj nëse ke content realisht të mirë, të ftuar realisht mirë dhe debat realisht cilësor, duhet të ishte të paktën herë 10. Një gjë vlen edhe për te, edhe për këtë fazon apo. Për të gjithë absolutisht. Për të gjithë. Po flasim profesionalisht, e marrësh. Hiqi emrat, hiqi fytyrat. Më vjen keq për Xhim Pekën, nuk e di se pse fiks të mërkur që filluam ne këtë rubrikë, që shpresoj të vazhdojmë çdo të mërkur në fakt. Më vjen keq për Xhim Pekën si ka funksionuar YouTube-i. Xhimi do ishte në top 5-she. Duke parë të shkuar. Sepse rrit shumë që nga momenti që mori Ben Ahmete në intervistë. Që në atë moment pati një ngritje të papar, unë kshu, edhe ato mërtirin. Edhe mërtirin përpara Ben Ahmeti, po po, bravo. Po është edhe qasje opozitare. Nëri subjektet kryesore që kanë bëjnë me ngjarjen. Po, pra ishte, nuk ishte më narrativa dhe interpretim nga tjerë, pra ishte dhe aktori. Unë nuk naqa shumë vla, sepse më në fund, për e dhe parë në historinë e televizionës shqiptare, ne sot tu po themelojmë transparencën e vetës tonë. Në i famyre, në një aplikacion të saktuar, mirë do ishte të kishim, si që thash, macin e audiencës. Me një mangësi. Po, cilë është mangësia? Falë modestisë tënde, na mungon zonë e lirë që është e para. Ti japë fjanë që do e fusim javës tjetër. Këtu ja është premtim publik. Do të fusim javës tjetër, po. Okej. Po, prapë duhet ma thuash pëse do të fusu se ajo është premten, apo ti ma the. Je në prime time dhe trajton të njëjtë aktualitetin, absolutisht. Dakor, në rregull. Dhe ka një gjë tjetër, Çan. Po, do të gjendë kush është tjetër të premten, që mos futen vetëm unë. Në prime time je vetëm ti. Në orën 21 je vetëm ti. Nuk ka kanal të nuk ka asgjë. Jo, të kësaj natyre. Jo, të kësaj natyre po vlasë. Këto emisione, jo spektakle, se tani nuk po merren. Jo, në orën 9 jo. Me ato të shënd si ka, dhe po të kishte ne këtu merrim me YouTube-in. Pastaj ti ke edhe një detyrim në kuptimin për të qenë fair play, etik? Për të vendosur dhe veten dhe etik për të vendosur dhe veten. Po, se ti ka rrezik, vendose... ka rrezik këtë ja mund të kem dalë mirë, po ka rrezik ja se dal keq, themi, dhe kështu që dal keq. Do të dal më poshtë. Pak gjasa ka jo, por gjithsesi nuk ka rëndësi. Se e di çfarë është interesante, çfarë vurare te zona e lirë? Ndryshe nga fazi për zonën e lirë, nuk kemi. Jo, vetëm për tematikat, në kuadrin e analizës gjeopolitike. Nëse këta zotrin të kanë folur për Olsi Ramën, Gazbardin, MC Thash, ti ke folur për Kosovën dhe për gjeopolitik, për luftë. Por me Laim Zeka. Po, jo, me Laim Zeka ishte 6 minuta me Laimin, ishte tjetër gjë. Ishte ora 22:30 me 23:30. Ska rëndësi. Laimi ka marrë shumë, se Laimi është personazh. Emisioni, po pra, po keni diskutuar për Kosovën dhe njerëzit kanë interes, po them. Po patjetër. Çfarë ndodh atje? Është personazhi kosovar. Dhe gjeopolitika, lufta, më thet tash. Me kullën me Gjinishin, po ecin shumë ato. Kështu që unë prandaj rritë ato. Je ndoshta ti nuk i ke nxjerr këtu edhe që të mos biesh, ose që të mos kopjojnë kolegët temat që pastaj nuk e di. Se ke menduar do të ka gjatë. Po e hapim të rubrikë vla, o të hapim për gjithë përfshirë dhe vetëm, mos e hapim fare. Do të njësë nga vetja. Do të njësë nga vetja. Kështu që jemi detyruar. Është perspektiva. Le ta kopjojnë, më dëgjoj. Gjithë ata që të data i din të kopjojnë, halla dhe obo vëzotin, nuk ka asnjë problem. Puna është që të kopjosh okej, do të dish të kopjosh, vla. Se jo kopje vlen, jo çdo kopje vlen. Vepra e preardhur dhe vepra origjinale. Po pra. Do të dish të bësh një vepër të preardhur. Unë nuk e di se ne këtu po merri një mesazh tani nga një personazh shumë interesant dhe shumë i rëndësishëm. Të bëjde unë për e shumë, nuk e themi do të emrin, do të emrin, që më thot, aman se nga të shmënde më në fund shqyqyr, sepse kjo është scrolling i vërtet. Se në fakt fjara scrolling. Bukur e ka më. Shumë, kjo është scrolling i vërtet. Falenderoj të shumë atë nga unë thotë që po bëjnë analizë brilant. Shumë respekt. Kjo ka bërë analizë më të mirë scrolling, me menjë tek fjali. Kjo është scrolling i vërtet, ta një erë Kek po bën ti. Dhe bua është që personi nuk e di akoma që ne në fakt nuk po bëjmë thjesht pasqyrën këtu, diagnozën, pra thjesht fotografinë, kush kë shoh më shumë çfarë, por ne do merrem pikërisht dhe me kontentin. Pse kanë zgjedhur të shohin këto? Dhe cili ishte kontenti që është zgjedhur? Duke filluar duke respektuar fitusin në këtë rast, po e heq vetën tim me këtë javë, nuk jam fare unë. Është Gazbardi, konflikti Gazbardi e dramave. Po. Por themë drama Olsi Rama, po si ka edhe se me logjikë ajo duhet ishte. Ajo duhet ishte. Sepse Rama është një shqiptarit në Shqipëri është njeriu më i ndjekur në Instagram, njeriu më i ndjekur në YouTube. Atëherë un kam një, më fal. Ora është 10 pa 5. Pra pothuajse po bëjmë 1 orë pa 5 minuta që po merremi pikërisht me fotografin. Shpejt iku. Dhe sot shqiptarët që na ndjekin ne mund të reagojnë te 068 20 02 868. Shënoni 068 20
0268 ose mund të reagoni për qefin tuaj edhe në rrjetet e mia sociale, Zonë Elir Official, me dyje Zonë Elir Official, Niko do mundohet nga evatit dhe ti fusi dhe ato në ekranet pasere që të keni mundësi të jeni interaktiv, pra të shkruani, po doni dhe më shani, nuk ka asnjë problem se si jam mësuar, më pëlqeni shumë bile, sa më shumë armiq më aq më mirë, armiq në thoni, zase, në fakt ju më dashuroni, jo vetëm mua, po të gjithë ata që shani ju i dashuroni, në fakt. Kjo është rregulli që duhet kuptuar dhe asnjëherë nuk duhet t'ju marrim seriozisht. Këtë e kam nga përvoja ime vjetë që punoja në radio. Reagoni te ky numër telefoni derisa Niko të nxjerri dhe këto adresat. Reagoni në për shembull TikTokun e Gashit që është shumë i famshëm. Më thonë të shkruani shpend viz poshtë, viz poshtë Gashi. Reagoni në Facebookun e Marsit Gupit për qefin tuaj. Mjafto të shkruani Marsit Gupi thjesht në Facebook dhe shkruani Marsitit, qoftë keni pyetje për t'i bërë, sepse në fundit kjo është kënaqësia, të shkëmbejmë ide, të shkëmbejmë pikpamje, pse jo? Ti jemi kundër her pas here, po ti jemi vepro. Reagoni tek flogert muça zonja zotrin. Të gjitha diarret flogert muça. Ja sa i madh është të gjitha diarret, se më kap mua këtë shprehje time. Reagoni edhe tek Sebastiani Facebook, Twitter. Në Facebook dhe në Twitter Sebastian Zonja. Tani unë them, ora po vetë 10. Plas Niko, një pauzë vogël publicitare të MCN-s dhe ne rikthehemi në studio për të kuptuar pse. Ore, ç'për mbajtje ka pasur Rakipi te MCN-ja, grida te topi dhe fevziu te klani që kanë dalë tre të parët. Po fillimisht do kuptoj, do kap nga fitusi që është Rakipi me diferencë të tmerrshme, është 200 e ca mijë nga është 100.000 mbi vit nga 114 diçka këtu. Ja Top Kanari. Jam. E ke është atje. 98. Nxirë edhe një Niko. 98.000. Shikoni diferencat 204 106. Shikoni diferencat e audiencës së YouTube-it zonja zotri. Po çon si ka? Bëjmë një pauzë vogël. Mos bër kompleks jo mbledhja dhe zbritja në live. Sepse më duket shfaqet imazhi Lul Bashës. Domethënë se bësh meme dhe të përndjek në çfarë do lëgjoj. Po vërtet o Gars, ai ishte i gaboj, por në fakt ti e di që unë nuk e di sa më 77. Pyet Bashën. 42 më çan. Unë jam tap topi shumë të tabela shumë zili. Po mire tap topi, po ti se po kërkon kryeministrin e Shqipërisë. Jo, unë s'pendoj asgjë. Ti të sopa këtë zinjeri do. Ti të sopa këtë zinjeri jam unë i zio. Nese, nuk bën kryeministrë të keqë mës dish tabelën shumë zili. Po, vetëm se nga qonë grop nga bilancet, po s'ka gjë, shton minusit një plus edhe. A i ka vizionin nuk është matematik. Po, vizioni është... Qa perle, ja filluam mesajet e i. 068-20-02-868 pa parë, por në ndishni. Ore, po më ndoja këtë mërkurave njerëz ishin futboll. Pastaj do jetë me Rams. Jo. Në tropo. Ja jemi rikthyer zonja zotri, jemi këtu në scrolling në MCN TV. Orën e parë të këtij emisioni jemi live si çdo të mërkur në MCN me Gashin, Gupin, Muçën dhe Zonjën. Me katër miqtë e mi të iluminuar si çdo të mërkur në mikrofonin e sit papar, meni dhe ju gjithashtu se i shoh nga mesazhet që dërgoni te 068-20-02-868. Sonde ne filluam një rubrik media-mediave dhe bëm transparente çfar shofim më shumë shqiptarët në YouTube dhe kemi marrë të enten, flogertin më tharian do marrin dhe emisionin të premten, pse jo, u vendos nga eva tjetër futet e zonë lirë që t'jem dhe unë brënda që mos në pasaj po t'i pse bërë është tjetë dhe s'meshën e vetën tënde, t'i gjithë. Emisionet politike kemi lënë jashtë me qëllim gjithë çka që ka të bëj me endemolëra e kompani, pra me, së thuash, me entertainment, pra me argëtime, me këto gjëra, me showbiz, sepse nuk ja vlen të bënim lëmsh atje, se nuk ka kuptim, janë audiencën komplet ndryshme. Tani... Faktikisht, ajo do, më mendoj se do një tem tjetër ajo, sepse edhe ajo histeria kolektive që shkojnë për disa njerëz që vetëm hanë të vegetojnë, ti shikojnë këtu... Ne atë mund ta bëjmë, po është tjetër gjë nga kjo listë. Nuk duhet të bashkohemi me listën e politikës. Po, do të bëjmë një temë tjetër. Po, po. Do të punojmë të shikosh tjetër nga pse edhe atë mund ta masim ne apo jo spektaklet në YouTube. Sigurisht. Po, po. Janë këto të dhëna që të mos keq kuptohet askush nuk janë sekrete që ne i morëm nga Facebooku siç i mori Trumpi për zgjedhjet. Ato janë publike, çdo shqiptar hyn dhe i shef, s'kemi bërë asgjë thjesht, ne kemi bërë mbledhje, kemi bërë mbledhjen e shifrave. Matematik. E K-ve. Sa më përqen ajo e kush merë më shumë kërë që farë përë. Kusë të shkonë mëndja? Mëndjet të... Kristale. I mëndjet... Po e thamë, këja vë është kilo... Kilo, vinde nga greqishtja. Që vjen nga greqishtja. Nga Elada. Po. Që në më thonë njësi mi. Si tonë greqisht? Kilo? Kilo. Kilo. Pra nëjë vra, do të është një studius... I kosh pende qilo, i kosh eksti qilo, nga këto gjërat shumë. Nisë shumë si ka. Do të është një studius, një qenolog, që qilo vjen nga fjala shqip qilo.
A pa tjetër. Mund t'i edhe kjo, nuk e besoj, nuk e besoj. Por unë tani ka thotë besoj që nuk ka që ka qenë e gjitha një mashtrim që kanë bërë prej më shumë se 3000 vjet, 2000 vjet sa ka, që në fakt që jetojmë në qytetërim greko-romak, se me këto që po dëgjojmë, i bie të jetojmë në qytetërim shqiptaro-romak. Jo, tani unë ka vërë unë ekstrem, ti di që ne mesëm në xhip. Shqiptar vetëm, s'ka pas as romak. Iliriko-pelazjan. Dakor. S'keni pse relativizon? Tani marrim shkas. Nga ky YouTube-i kush ka bërë shumë kë, dhe Niko e tregon dhe njëherë për një publik që mbrin tani pas publicitetit të MSN-s, shikoni rezultatin, kë shofi më shumë shqiptarët, ose kë kanë parë më shumë shqiptarët, këtë të njëjtë që kaloi zonja 23. Ngjarjet e cilave vazhdojnë për njerësi dhe sot që është e mërkur, që jemi live. Po të njëjta tema po. Ja, Niko e tregon. Niko e tregon, para se ndryshojmë titullin, tregon Niko, nxirë tabelën, yllë ekipi kryeson me 204 kë, pra 204.000 njerëz në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë që flasin shqip. Kanë ndjekur këtë të njëjtë, më fal, jo këtë të njëjtë, ngatroj prapun. Kanë ndjekur gjithë të javë, nga entja deri të mërkurën në orën 12 drekës, janë matur këto shifra, janë matur këto rezultate. Është yllë ekipi kryeson me 204.000 shqiptar. E dyta vjen zonja Duma te Top Story. Se mos ngatrojmë, mund të them emrat saktë. Me 106.000 shqiptar, pra një diferencë gjysë për gjysë po themi me ekipin. Pastaj vjen Zoti Fevziu me 70.000 shqiptar, që është një diferencë goxha e madhe dhe i treti me të parin, apo jo, Flogert? Her 3. Kribi, her 3, po. Pastaj vjen Zoti Zhej me 360 grad, 57.000. Open vjen i pesti Eni Vasili me 34.000. Now Erlam Hilli, Mikesha Jon me 22.000 këtë javë. Ndërkohë që kur ishte tha Gashi me drejt, kur ishte Gashi një herë pa para cakosh atje, kishte vajtur kur name, nime. Kur thon name, bilet donin me na mbajt prapë aty. Ai se po ju shikoj. Ai shikon sa e bukur është, pa nuk është bardhëzi kjo situatë. Është një ngjyra. Erla është e veçantë. Është e papar. Është shumë e veçantë. E dua shumë. Front line-i kjo ka Karapanço te Report TV e Carlos. 6K Dudushi te RTS Njishi me emisionin e tij 3D ka marr 3K, pra 3000 shqiptar në këtë javë në YouTube. Luan Rama, ish deputeti i LSI-s, sot gazetar, moderator, tek Ora Newsi, me emisionin e tij drejt, çdo të njëjtë, nga ora 9 deri në 11 dhe ky, si gjithë tjerët, me 1100 pekan e kemi vënë në fund, jo sepse ka dalë i fundit, se mund të ishte edhe i pari, nuk e dim, po sepse siç më tha Flogerti, po kishte është problem teknik. Po, ka pas syri i në YouTube, pra faqja e syrit në YouTube ka pas problem teknik dhe emisioni ka qenë bllokuar dhe një javë nuk kanë postuar asgjë. Nuk kanë postuar asgjë. Kështu fati keq i pekës që rastisi fikse të më kuq filluam ne, por do të ndjekim. Por vjen javën tjetër pas në zonën e lirë. Po rekuperon javën tjetër pekën. Po ka filluar ndërkohë syrit të rregulluar. Ka filluar, e ka rregulluar. E ka rregulluar, dakor. Atëherë, pikërisht duke marrë spunt tani nga kjo, nga ky rezultat, çka kanë parë shqiptarët në YouTube këtë javë? Plasë një pyetje në ekran për ne. Dhe për ata që na ndjekin në scrolling. Ja shikoni. Se cila çështë